Mark Frogu nuk ka asnjë ofertë. Mark Frogu as nuk shitet, as nuk blet. Kështu ka zgjedhur kryetari i Partisë Kristian Demokrate, Mark Frogu, të përgënjeshtrojë akuzat e opozitës se mbi të qeveria ka ushtruar presion në lidhje me çështjen Doshi. Sipas Frogut, i vetmi presion që ai ka pasur në këtë ngjarje ka ardhur pikërisht nga opozita. Absolutisht, as nuk i nënshtrom asnjë lloj shantazhi. Mbani qeveria s'ka pas asnjë lloj shantazhi ndaj ne. Për të sqaruar, jo vetëm nga qeveria, po nga asnjë person apo shantazhet janë këto lafet që dalin nga opozita. Mark Froku ka hedhur poshtë edhe akuzat që në makinën e tij ka strehuar një person të dyshuar për trafik të lëndëve narkotike, duke e ndihmuar të shpëtojë policisë. Unë nga policia mund të jem ndaluar edhe 10 herë, sepse policia ka punën e vet dhe një postoblok apo kontroll, unë jam ndaluar policisë. Por asnjëherë, në asnjë moment, unë nuk kam pas një të kërkuar apo trafikant drogën në makinën time. Në qo se du të kisha trafikantin e drogës në makinën time, atëherë policia do të bënde veprimet e saja, duke arrestuar këtë persona. Pak ditë më parë në media u publikua një dokument i policisë si pas të cilit, deputeti Mark Frogu fsheu në makinën e tij një të kërkuar për trafik droge, duke mos lejuar policinë të arrestoj atë. Për opozitën, fshehja e këtij fakti nga policia është tregues se kjo çështje po përdoret si presion mbi deputetin Froku në lidhje me akuzat e Tom Doshit se Ilir Meta, kryetari i kuvendit, ka porositur vrasjen e dy deputetëve.